Për të kryer dozën e tretë anti-Covid do të prisni njoftimin nga mjeku i familjes. Në qendrat shëndetësore kanë mbërritur udhëzimet për këtë proces, ndërsa po përpunojnë listat për personat që plotësojnë kriteret. Shefja për sëmundjet infektive në Institutin e Shëndetit Publik sqaron se personat mbi 60 vjeç që nuk kanë probleme shëndetësore, dozën përforcuese do ta marrin pas 6 muajsh nga e dyta. Ndërsa të vaksinuarit me kinezën CoronaVac, që kanë sëmundje kronike, do ta kryejnë më herët dozën e tretë. Për vaksinën CoronaVac, për personat të cilët janë mbi 60 vjeç, edhe kanë dhe sëmundje bashkëshoqëruese, nuk do të presim 6 muaj, por do të bëjmë vaksinimin. Për arsye sepse, siç e thash dhe më përpara, ka nevojë për 3 doza, një kalendar vaksinimi me 3 doza. Silva Bino tregon se doza e tretë mund të jetë vijimi i dy të parave ose kombinim vaksinash, por sipas studimeve të deritanishme, të vaksinuarit me AstraZeneca nuk mund të marrin një dozë të tretë të vaksinës ruse dhe anasjelltas. Ata që kanë bërë AstraZeneca mund të vazhdojnë me AstraZeneca të tretën, po në qoftë se kanë pasur reaksione anësore, mund të bëjmë Pfizer ose CoronaVac, por jo vaksinën ruse. Nuk kemi të dhëna të mjaftueshme në lidhje me sigurinë dhe në lidhje me efektivitetin. Pra, në qoftë se kanë bërë vaksinën AstraZeneca, nuk duhet të bëj vaksinën ruse si kombinim. Dhe në qoftë se kanë bërë vaksinën ruse, nuk duhet të bëj AstraZeneca si kombinim. Ata që janë vaksinuar me Pfizer, mund të vaksinohen me çdo vaksin tjetër. Edhe ata që kanë bërë vaksinën kineze, mund të vaksinohen me çdo vaksin tjetër. Por a është e nevojshme matja e antitrupave para kryerjes së dozës së tretë? Sot ne akoma nuk dim sa duhet jetë titri, pra niveli antitrupave, që të quhemi të mbrojtur. Dhe kjo është arsye që nuk ka asnjë bazë pse personat duhet bëjnë serologji. Të gjithë personat duhet të zbatojnë këtë kalendar vaksinimi. Bino deklaron se prioritet është rritja e mbulesës vaksinale me 1 dhe 2 doza për të arritur në 80% të popullsisë nga 40% që jemi aktualisht. Ndërkohë nga 1 nëntori vaksinën anti-Covid do ta marrin edhe fëmijët mbi 12 vjeç me sëmundje bashkëshoqëruese. Doza dhe protokolli për këto grup mosha është si tek të rriturit.